erdhët, mirë se erdhët, mirë se erdhët, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët në zymbyllat e mi. Mirë se erdhët. Më falni pak, më falni pak. Atëherë. Përshëndetje mirë se u gjetë foli. Kush foli? Në luftë jemi dhe do flasim. Hajde të kemi diçka folëm. Okej. Atëherë, mirë se erdhët, e një sekond, çita më. Jemi në ditën e 7. Mirë se erdhët. Koca për mua bëhet po. Që të fillojmë. Atëherë shkruan, jo, kjo është ftesë. Jo. Po. Jo, as kjo. A kjo po thot. U ka dasëm. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur tek dita e 7, duar drogitje. Tu ka duar drogitje. Stop, mbaroj. Bukur. Është kënaqësi e madhe që përsëri të jemi me ju, duar drogitje. Bukur. Sajmiri vjen për të... A, kjo është pjesa ime, ne do të kemi. Është në klapa, jo. Jo, mendova se duhet ta lexoj këtë, po. Gendi gjuan, jo, do kjo në klapa, është bëra atëre. Jo, po nëse është në klapa duhet bëj kjo. Gendi gjuan Sajmirin me grusht. E ka bën regjia, duhet bër kjo. Një sekond. Matilda duhet të flasë në klapa do kjo, në klapa po. Pastaj që ka gjitha në klapa kjo. Mos do dalin publicitet regjia se që ka gjitha në klapa. E jemi kurështarë, të dini. U të minon vajzën mes më të në shmere. U më falë që e ka në rova. O, zotë imon që të buarë që jetë të buarë. Kalem deri, kalem deri, Sajmir. Nuk më ngojnë kur në gojë jote. E ma me në ti Fifin? Êshtë bërë si Barbie. Fifia dhe Fufuja? Nuk e mbanë më. Matilda, mire? A i pokulloni shkreti, ka shumë vapë. Matilda, nuk do të regulloni kondicionerin. Të 10 vjeqare kuptova, jo. Atere, Matilda, se gendet i ka arë zorë të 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 pjesi gjithë mundë. Erë një prapë për momentin, të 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 menë shumë. Qa ke emër për i dhëtë? Matilda. Urdra. O, bë pëlqenë kjo. Vaj, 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 po bëra u një, ju do bëni një. Mos ju ndërprej vaj gjë? Kishtë të me me bojo? O Matilda, do ketë sot? Jo, më së pas ka asë një. Asë një s'ka ka. Do ketë sot, Matilda? Thuja atje, gjendje, se unë nuk... Jo, më së panë zërgoja. Jo, jo, thuja, t'lutem. Jo, nuk e them. T'lutem, shiko se. Matilda, t'lutem, thuja se do hajtë sa i mirë në i grusht nga ty nuk dit. T'lutem, thuja, që a ketë me me fa. Se kishtë edhe në skenar aty, në grushka. Nuk e thot, mama. Grushtat. Matilda, gjendje. Se vjen nga mrapa. Se ma boni këtë. O Gendi. Se ma boni këtë. Mos 2 sekond ti. A do ketë sot thua ti? Po nuk e di me të keqen pyet Matildën s'di gjon. O ti zot ri, hajde këtu një herë, hajde një herë. Si e ke hallin amas? A do ketë sot Matilda? Tash si të ma japi truri o ti sa njerëz. Ashtu është me si të japi truri, si të japi truri. Si të jem? Ti nuk e di, po gjithë dita 7 është bërë rreth e rrotull kalendarit artistik të Matildës. Kështu që Matilda duhet të filloje. Kalendar Matilda? Ni, si pas skaletës ka kalendar, po edhe unë do mundohen të bëj kalendarin. Shpresoj më të ndroj mëndje. Ullu ti zdapi madh, ullu para kamrës, mu s'kalon para kamrës, bukur. Atere, do t'kemi kalendar të aristik të javës. Gjenë ti, do t'ketë lërës të ti të mrekulluashve. Po, vëtëm, a mund t'kallojnë të ajo të shikojmë se si kemi arën punë se me zishtë po prejtë. Unë thëmë, unë sotë, më thëmë, kanë kapi ti ku kam marrë me kanatjere. Po, kam marrë me kanatjere. Ama, ki arë me kanatjere, se ka pas ti që ki arë me kanatjere dhe me brek. Se arrat kanë kap me kanatjere. Vetëm me kanatjere. Kalojnë tek ajo që... Po, do kemi dhe çfarë goli, çuna, mos harroni. Absolutisht, po. Do kemi dhe surpriza jeti, kështu që mos të përqendroni vetëm tek gjërat tuaja. Matilda, e di një fjalë që e ka ritëm, o në përgjithësi është një fjalë që përdoret ritëm. Le të shohim se si kemi ardhur në punë sa tash. Shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Come on, shake your body, baby, do that conga. No, you can't control yourself any longer. Conga beat.
E pak besoj se si kemi ardhur në punë, si çdo herë tjetër, por nuk e di pse e quajnë gjithmonë surprizë. Ktu sa njëri është me tre lapsa. Janë tre lapsa që ai mbajti ke xhepi xhaketës kur shkoi në Francë për vizitë. Jesui sa njëri. U bë. Atje këtu kam një letër e cila ka disa fjalë të urta. Të urta. Urta. Sa njëri do t'i vizatoj fjalët e urta. Urta. Ton si jam e urtë. Nuk je urtë. Nuk mund t'iki. Okej, disa fjalë të urta jo për Rozën. Dhe Sajmiri me lapsat e tij, Jesui Sajmiri do t'i vizatoj. Jemi gati. Do kushtoni vëmendje edhe publiku ndërkohë mos sugjeroni, ha. Ma jep tashoft të parën. Mos tregoni. Ju lutem mos tregoni. Të parën, të parën, të parën. Atje. Okej, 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 okej. Gati, gati me bazerat. Gati, shikoni me vëmendje. Çfarë është ajo? Kokor kafe. Po, po. Çfarë është? Shalqi. Shalqi bostan. Tru. Tru. Po nuk të shkruan lapostila. Ja, se marim këtë tjetrin. Tru, me një... Ku shëndezi? Tuje. Ku që shtypi? Tru i shëndecëm. Ku që shtypi? Ha? Shëndecëm. Ky është varianti francez që tha djali, po nuk është. Tru i shëndosh në trup të shëndosh. Si, si? Jo, më nuk është. Mendje e shëndosh në trup të shëndosh. E sakt, e sakt, e sakt. Më lërë ta pastroj një frëzën. O, sa bukur pastrua kjo. Okej, ta pastroj me këtë, me këtë. Pastroj. Me këtë. Gjumë për të parën gabim. Më falë, kene vojë për pak kushtim. Në dytë gabim dhe Matilda thot atë nuk sakt. Fjala e dytë e urtë. Ti po s'ke nevojë për këtë se ke këtu. Po. Atje. Atje. Fjala e dytë e urtë. Ke nevojë për mikrofon. Qetësohu tani. Okej, bukur. Atje. Jemi këtu. Atencion. Atencion, s'il vous plaît. Përsëri kemi një portret nga portretet më të bukura që i vizatoi Sajmiri. Sa po varoj një ekspozitë në Berlin me këto piktura. O gen ti pse nuk vizaton ti? Unë vizatoje, unë tre vija ditë bëj, një shpik, shumë me o gjak, zdi jem. Atere. Sajmiri e ka është piktori i famshëm. Ky është Mickey Mouse apo Jerry? Pa. Pritmos? Pra është një njeri i cili urgent duhet bëj veshët operacion, sepse është totalisht me veshë sa një elefant. Nuk ju vjen fare? Jo, vallaj, kështu si që për e shohu nuk vjen, je pak larg nga koncepti. Jo, jo, fare. Fal, bëjca që to i flasin këti, dhe i flasin këti. Një sekundë, se s'bët ashtu. Kur i flasin këti të shkjo, që i rej këtu që bëhet. Atje, atje. Janë disa vetë kërë ka vizatuar dy se nuk vizaton dhe do të tëtë. Por... Ose e bëjmë që atërë. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dëgjo shumë dhe bëjë si ti vetë. Po jo pra, dhe përdojnë... Kjo është versioni anglerë. Jo! Dëgjo një shumë vetë dhe bëjë si ti vetë. Sa? Tëtë vetë. Edhe një? Dëgjo tëtë vetë dhe bëjë si ti vetë. E sakë. Bravo, bravo, bravo. Më falni... Për momentin jemi një me një. Një me një. Jo, unë... Fjala është dëgjo 7-8 dhe bëjë si di vetë, por sa i mirë e la me 8 se zakonisht i përqetë. Dëgjo 8 vetë dhe bëjë si di vetë. Një sekundë, duha, desha pak ujë të lutëm. E, po imo skopioni. Mi lak pak. Meri dhe mi lak pak. Këtë du si imom tijgjes, lagi. Ato e thanë më të saktët, edhe ju e përgjësuat disa jetë disa ta. Atere, ta shikojmë pak tjetërën. E treta, kjo është Ja, pritë, sa të në vi pak aparatura e lagur, pa. Pa. Ja, sa të marim pak. Idh, idh, idh e mos u dridh. Lagë, zemra, bravo, haqë. Ah, të mosha, to të rega dërmit kia që të ka njëllë. Bukur. Atere, ta lagin pak? Lagë pak. Oke. Atere, qyqa në marë kjo së kam. Kje lagë, ta shia, ta shia jo do bëhet, sikur. Një sekund. Se se ke kuptuar filozofinë e lagjes. Po. Kur lagjet, një sekondë, as fillni atë radhatën e pastrucëve të dhe thahet. Po. Edhe gjithçka është në rregull. Po, ti do e lagësh dhe do e fash çdo herë. Na ky veprim që bëra unë, kush është fjala e urt? Ha? Kush është fjala e urt? Kush është fjala e urt? Ha? Atëre, shikojeni këtë. Me vëmendje. Shikojmë vëmendje fjalën e urt. Mos duhet të përdor këtë tjetër se fshihet më mirë. Po. Atëre, vazhdon ky Po i njëti portret, i cili ka qenë klasë parkje, e bënë njësoj. Po këse shiu atëre. Oke. Mësue se si ratë fikër në klasën e 7, nuk duron të do të më. Ky në dorë, aha, nese. Ky në dorë qa ka? Ka dhe... Atëre, është për sëri 1-7-8. Po. Imaginoni 7-8 në reshtë.
Qa është ajo? Njeri tjetër. A, okej. Ky është një... Ha? Ha? Ky është babi me dy kalamaj, qa është jo? Jo, një sekund. Ka dhe halën këtu në kraj. Jo, hala. Jo, jo. Hapu pak, Ogenti. Po hapëm, po hapëm. Hapu pra. Është njëri që ka një 7-8 referotu. Atere, ky quni, ky quni, shikoni, shikoni, ky quni, është, një sekund, një sekund, ky quni është... Karot. Jo. është tre këmbë. Falsh. Ajo mund t'jetë një bostan, po jo një karot. Pse ma ishte... Quni është... Tordolesk. Bën palestër. Po. Atere... është quni, këtu, hop. Tripi mirë me shok shumë. E sakt! Jo, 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 nuk stop. Nuk e shtypi, nuk e shtypi. Tërriqem, tërriqem. Tërriqem. Dëgjoj për hapet lojës. Jo, shtypi, Roza. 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 Një sekund, se e thamë ndërkohë që shtypi butonin. Jo, shtypi, e shtypa unë. E shtypa unë, e shtypa unë. Visi, visi me këtë diplomatin të ndë. Jo, visi. Atë e ta qynë që s'quat. Unë nuk merem, unë ka marrë vendër për pikturën. Me këto meru ti. Ta qynë që s'quat. Po, nuk është drejtë, se nuk shuaj shtype. Jo, nuk është shtype. Ne, o publiku, a e quani, o publiku. Jo, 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 e quani publiku. Jo, pra. Atere, po ashtu për qa funksionon, jo? A mundem të ndërryj pak unë? I sekund, kush bërë, jo? Mundem të ndërryj pak për të seruaj këtë situatë? Ha? Pyetja, që bëm ne, pati një përgjigje të sakt, po, pa shtype. Dhe rrjedhimisht, do të thot që nuk kualifikohet si e sakt, se nuk shtypi butonin. Je shumë i qartë, vetëm se s'po e kuptoj çfarë po thot. Atëre. Duhesh të shtypur butonin. Mirë, Rozi. Nuk do ta quajmë. Roza, sa ime. Roza, okay, Roza. Gati, e treta. Dëgjoj, ky mund të thrasi reagim, po doj, po ti nuk e di. Edhe unë të tefta. Katra. Po dominon. Kjo duhet të hapësh një galeri me këtë. Tash na sillni katër si kjo se do të bëjmë seri. Një sekond, do kalojmë këtë tjetra poshtë. Kjo është më thjesht. Gati, kjo është më thjesht. Roza. Atëre, atëre shikoni. Shikoni këtu. Përsëri një njëti njerëj. Po. Po pse fshin atë njeriu? Jo, kot haroj. Ky njeriu ka një kështu këtu. Jo, ka spirat. Aha. Sepse... Më falj, një pyetje, më falj. Vizaton çdo natë Aleksandri me ty në shpinë? Apo pak, Ogenti. Aleksandri mi ka mësuar këto. Pra... Edhe një? Tesa. Një syqore, një veshur. Rritim, om, të marrë. Nuk e falj, nuk e falj. Kje shumë të dhejnë në mënyrë se ka viza... Jo. Mëmi... Mëmi... Mëmi usha... Më mirë syri se sa nami. Bravo, Matilda, bravo. Jam kurios vetëm për një që. Kamera, të lutem, fokusojë. Ju lutem, ju lutem. Më mirë syri se sa nami është kjo. Sa i mirë. Po se marova nami. Sa i mirë. Nuk marova nami. Të lutem. Mund t'i shpjegosh që mikrofonin e ka këtu. O, Matilda. E ke. Një sekund, ti ke vetëm një problem. Ti thu fjalë të urtra gjithë mbrapsht. Se ti e thu më mirë nami se sa syri. Jo, lale, është e kundërta. Më mirë syri se sa nami. Kjo që e ka bërë një, nën. E, jam kurios të di se si do vizaton të namin. Nami, prapo, ishte një njeri, po nudo. Nami dhe ishte një njeri. Me duar që. Po, nami, gajtë. Po. Si aji emotion. Jepi. Ate. Me një njeri, filloj me një njeri pra... Së përmëndet fare njëri ju këtë fjallu, po të ta bëj një njeri të lutë. Edhe një... Do të gjesh një me një njeri të shetë. Jo, këtë. Bjeri, ha? A, oke. Bjeri, ha? Që të marri vesh, ha? Atëhere, fëmi, kemi një... Njeri. Një njeri që e ka kokën me cepa. Jo, jo. Një njeri që e ka kokën si shpi altine. Po? Aha. Njëri derës të gjoj deriqka. Këti. Jo, i ram ne. Jo, i ram ne, o zotri. Një sekund. Nuk është e sakt, një goja. Regjia, të gjitha gjërat që... Më falj, një sekund. Të gjitha gjërat regjia që po thonë do dy, mi fusë një USB dhe du t'i majhë shpi. Bjeri derës të gjoj deriqka. Re. Bjeri derës të gjoj... Dritarja. Shtype putoni kur t'ke shko. Bjeri derës të gjoj dritarë. Jo, ka terminologjisë turke. Pengjeria. Ate, jemi parazim 2-2. Unë ashtu e di. Kush është tjetra? Me një njeri është pra. Ose, kjo. Yes! Yes, me një njeri. Me një njeri.
Okej. Okay. Atëherë, 6 vjet ka bë me mësukët njeriu. Okej. Okay. 6 vjet. Atëherë kemi një njerëj. Jo, jo. Nuk shkruan gjë më fal. Merat Ziun. Më fal pedagoge? Po, sigurisht dish. Okej, okay, ja. Kemi një? Ja, një sekond, një sekond. Çfarë është kjo? Një sekund. Kakërdhi. Ja, jo. Jo. Dy rreshta me kakërdhi. Një sekond mordial. Ndërsa. Jo. Tre rreshta me filozofike. E thellë dhe turbu. Atëherë. Gur-gur bëhet kalaja? Gur-gur bëhet kalaja. Ke shumë, ke shumë të drejtë. Guri shtrëmbër, prish dhe murin. Druri, druri shtrëmbër, prish dhe murin, një gjë të tillë. Druri shtrëmbër, ç'a prish, ç'a prish? Prish Steven, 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 Steven. Një, një, një. Sjeta, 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 sjeta. Druri shtrëmbër, prish, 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 prish. Jo, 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 nuk është ajo saktë. Duat saktën, duat saktën. Ti jemi të qartë. Druri shtrëmbër, shëm shtëpin. Jo Steven, Steven, si stop, stop, stop. Druri shtrëmbër për Steven. Është sakt. Yes. O mor visi, o visi, o visi. O visi. O visi. Visi. Ej, një sekond. Çfarë po ndodh me ju? Ne nuk jemi të guri as të druri. Ju jeni të huri dhe dritari, të kuptova po. Se nuk ne i bëjmë. Ju duhet të bëni të çitit. Keni një mungesë sinkronizimi me njëri tjetrin. Matilda ka fajin. Po Matilda ka fajin gjithmonë, Matilda më thonë. Unë la mikrofonin. Kjo më pëlqen shumë. Jeni gati për tjetrën? 3-2. Është me një njerëz edhe kjo. Jo, nuk është, nuk ka njerëz kjo. Kjo ka ashtu më pëlqen shumë. Shumë, shumë fiskalën kur vizaton. Dita lind salin, dita duket salin dielli. Ja, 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 dita, sigurisht duket dita salin dielli, se lind dielli, prandaj po. Jo, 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 dita jo, e, një terminologji tjetër. Dita e, dita e, dita e, dita e rëmi, dita e rëmi. Dita e mirë duket salin dielli. E sakt! E, a të është të këmë dhe ne që parë, po prapë në tati jo. Si edhe a shumë bjonde. Është tjera parë një të time që dua skuadrën e saj mirë, ju dashurep. Më jepë? Po. Rallën? Ha! Ashtu të ndonë. Me njëri, me njëri, nuk ka një njëri, apo jo? Një sekundë, ej. Digjo, ej. 3-3, ha? Ej, digjo, për që ndroni si jeni barazim. Ej, është shumë rëndësishme, edhe shumë rëndësishme, maestro? Është ta që rëndësishme, sa duhet, ja të regoj 4 herë. Oke. Në, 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 Në gjanë, për nuk është e vërtet. Me një frazë dhe një poeti shumë të famshëm, sa të rosh... Sa të rosh do mësosh. Sa të rosh do mësosh. Sa të rosh, zbraz kupa dhe puth qupa. Êshtë paka shumë e njëjtë gjë, për është fjallë e urtë. Kini mëndje... Me përmbysje është, me përmbysje, me kupa, me... Ka brënda... Të hash dhe të përmbysësh. Të hash... Qa do marrës do të tosh, ja? Ti hash bukën e ti përmbysësh kupën. O ti të hongë drejti, ku e gen gjumi ti hash? Si është? Të hash bukën të përmbysësh. Thuaje ta mamë si që është. Të hash bukën... Të hongë që në drejtë në dytë. Ha! Bukën dhe përmbysë kupën. Bravo, Visi! Bravo, bravo, bravo! Më falë, maestro, stop, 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 që nuk kuptohet kjo... Një sekund. Nuk kuptohet kjo që i paha buga i? Kjo, maestro, nuk kuptohet që kjo paha buga dhe ka përmbysë kjo kupë? Kjo më duke si një DJ që po luan ca disje, po... That's it. Ka, kjo është pjata, po ku mërë veshti. E fundit. E fundit marua? E fundit, mund shkoni parazim, ose mund bëjmë edhe 16 fjallë të urtë atjere. E fundit, e fundit, e fundit. A, sa i bugrë është kjo, edhe kjo është me njeri. Shumë e bugrë. Gjitha me njeri. A, tere. E kemi bërë qëllimisht që ti letësojmë sa i njerit vizatimin, se nuk shkonë më tutje. Êshtë e sigur që po bëjmë të njëjtën fjallë tur? Po, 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 mësë më lë. No, në jemi në njëjtën fjallë tur, në? Më lë, më lë. O, prap në ato. Ta kërdi. Jo, jo. Ta kërdi bënda një refi. Është shumë e thjeshtë, është një nga fjalit të urta më të përdorur që ka Shqipëria. Gjua shkon aty ku i dhem dhëmbi? E sakt! Inteligjenca! Inteligjenca!
Dëgjoj tani. Besoj e shikoni nga tabela që jemi 5-3. Besoj se duket qartë. Do vazhdojmë më, po do ta bëjmë. Duket qartë, s'ke dhënë një përgjigje të saktë. Është në fundit. Është në fundit. Jo, jo, keni akoma. Po, ju keni atë në mes. Çka më pyetë mbaruar? Mbaruar atëre ekipi fitues? Maestro, sigurisht ekipi jot, siç ka ndodhur gjithmonë. Atëherë siç e folëm, nga 50 mijë lekë kur mbaroi shfaqja. Atëherë, mos u përzisni se do luani prapë ju. Atëherë, s'na përçafon dhe ne. Maestro. Ne humbëm. Ja, jo. Maestro. Oh, djal, na shikoj se kemi ardhur për tjera. Sekondë, përçafoi pak skuadrën time. Ah, mirë, okay. Matilda, le ta lëmë kaq Matilda, nuk përçafoni, s'ka nevojë. Mirpafshim. E do të themi vetëm pas pak. Po pritet se do japim dhuratat. Dhurata. Dhurata nga Zhador aksesor. Yes. Kjo është momenti do t'u andaj unë. Zhador aksesor, dhuratat? Ne do marim dhurata. Visi nuk do të shkojnë. Ka numër dhuratat? Nga latë kështu si në skejnë, po dhuratat. Mund të sugjeroj të zinë. Nga Zhador aksesor, falë, mund të ndishti Zhador aksesor edhe në si e ka në Instagram. Po? Zhador aksesor. Adresën e keni rruga drejtorisë policisë, sa po futesh në blok? Ja, ta largoj pak të tabelen që të duken të gjithë aksesuarët. Digjeni në Instagram, sepse do keni mundësi të shikoni koleksionet e reja dhe çmimet më të mira që ofronë treg. Atëherë. Po për meshkuj, ka një gjësë? Po, shumë gjëra për meshkuj. Shumë gjëra, ka fuqë, dhuratat se në latë muaj sa njëri këshu në skenë. Oke, ka gjëra interesante. Shpet dhuratat. Shive se shkoj e kryu në këtë punë. Dhuratat? Atëherë, dhuratat. Atëherë. Bëj e mirë, bëj e vetë. Visi! Ja, stop, stop. Ja, të me ngjyra, me ngjyra. Visi! Visi! Do më rrish tu përbal, fix përbal? Jo, jo, një sekund, një sekund. Êshtë durata visi na po për... Visi! Atere! E kaltër? Ikmej ti tash, ikmej ti tash. Po ikmej si e konkurente. O Matilda. Tërgohë të lutem. Ikmej Matilda. Po svitova gjëma. Po ikmej Matilda tash. Më falë, tu për para kamerëve do rrish? Jo, nuk do rrish tu para kamerëve, do rrish shumë. Tu, si gjerisht tu do rrish për para kamerëve? Oke. Visi, do të kuqe, do gri, do të bardh, do... Të kaltër apo zetë? Apo gri, e ka bëksu... Ja, sa fa. Pis një Ma fill pak atë pecin e byrekut. Do rrafë në njënë lajë. Atere, visi, do të kuqe. Shive, janë këto ngjyra që themun. Do të kuqe, do metalizat. Grierët. Metalizat o e mbyllur. Apo bëqeli. Apo bëqeli, apo e zez. Të kuqe. Kuqe. Urdo, visi, ta të dosh. Sa e burë, ka një orologjo, brënda. Më falë, më safti. Bravo. Ajde, dja, ku e ke dorën? Veja pak një orën, duke veja pak. Thuaj djalin për dhëndër, thuaj. Thuaj djalin për dhëndër. Veja mikrofonin, për dhëndër, thuaj. Faleminderit. Tu moj... Të letra shikojsh. Ah, sa mi, ja. Gjo, të është atorë kemi dasëm. Më falë, jeni që jeni kurdisjani dhe orën, se nuk di djali ta kurdisjet. Oke, në ti më duke se po më kurdisjani. Roza. E kaltër, e zez, gri, metalizato e hapur, apo metalizato e mbyllur? Hold on. U po të gjoj një mikun tim, gri. Gri. I. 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 La la lom. La la lom, janë syze më, jo la la lom. Hape. Hape, mosë nuk, ej, nuk e hape, qa është? Ua. Jam këtu. Rije shumë. Rije më jashu, qke? Mami, mosë shifë të momenti. Qa mami? Faleminderit shumë. Atëherë. Faleminderit. Atëherë. Lori pyze. Lori pyze. Present. Metalizato e hapur, metalizato e mbyllur. Shikoj, ka rënë diçka. Do ta marr bojshelli. Bëj. Do ta kombinoj me kputë. Sa e bukur. Ani më mikrofonin. Sa e bukur. Ajde. Një dorëgjitje për vajzën sa bukur është veshur. Ja të kombinuan me kputë. Dëgjoj, më fal. Dëgjoj, Lori, kjo kutia ti e di çfarë qëllimi ka? E ndan për gjysë dhe i vesh dhe si nallane, janë. Okej. Janë nallane. Leva. Ë? Do bëjmë si rushe veç sa. Edhe pak ngri pak më lart. Lori, të gëzosh. Yes. Yes. Shikoj kamerën. Ti gëzosh, ti gëzosh, ti gëzosh. Faleminderit, faleminderit. Ti shikoj më bujar se unë shikoj ty. Me të të drejtën ta gjej zorin tek. Okej. Okej. Kto janë tre dhuratat për konkurrentët e tjerë, kështu që dëluani dhe ju do të fitoni, mos u mërzisni. Okej. Okej. Matilda, të dalim publicitet? Hajde. Patjetër. Thuaj po. Folje ti me Matildën. Unika. Osa i njerë. Ja, me që u bëk shupo, iki dhe unë njerë. Tu e vetë. Iku Matilda, nuk më besohet. Ciao Matilda, ciao. Shmonde.
E për zumë dukem. E për zumë. Atëre. Jo. Ej, o Matilda. Lere. O Matilda. Lere. Po ne për zumë son Ila Mesu, po për zumë ty. Ju duket publicitet. Publicitet.